Nëse nuk mund të qaseni në internet, së pari, klikoni betasin e djath të mute në ikonën IPKO në desktop. Pastaj, klikoni delete. Ikona do të fshihet. Më pas, vazhdoni duke klikuar në butonin Start, tek Search, shënoni në cpa.cpl dhe klikoni në të. Në dritaren që hapet, gjeni ikonën IPKO dhe klikoni në të me tastin e djath. Zgjidhni Delete për ta fshirë atë. Nëse ende nuk mund të qaseni në internet, klikoni në Start, tek Search, shënoni në cpa.cpl dhe klikoni në të. Klikoni me tastin e djath të mute në ikonën Local Area Connection dhe zgjidhni Properties. Në dritaren që hapet, zgjidhni Internet Protocol Version 4 dhe klikoni në Properties. Zgjidhni Obtain an IP Address Automatically dhe Obtain DNS Server Address Automatically dhe klikoni OK. Tani, mund të vazhdoni të përdorni internetin sikur zakonisht.